Pas vitit të ri do të bëhet nami, çfarë po paralajmëron Iliri Shaqiri. Big Brother VIP po i afrohet finales dhe kjo ka bërë që loja midis konkurrentëve të bëhet më e ashpër. Së fundmi Iliri ka bërë një bisedë me Monikën ku ka paralajmëruar diçka. Ajo shprehur se pas vitit të ri do të bëhet nami. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi shumë nga ju do të heqin maskat, këtu mbas vitit të ri do të bëhet nami. Pse do të bëhet nami, ka thënë Monika, se do të hiqen maskat kushdo që i ka, ka thënë ai duke qeshur. Thank you.